dhe mirë se vini në kurtin e Peterit. Në kurtin e Peter Pan, programi i cili argëton të vegjël edhe të rritur, programi i cili ul përpara ekranit të televizionit Klan të gjithë familjen. Edhe ku tamam si me një buton, neve nga streset e ditës, si në fund javës, si në fillim të javës, me që jemi dyer një javë në transmetim direkt të hënën në ora 20 dhe të premte në ora 21, kthejmë gjendjen tonë shpirtërore në një gjendje shumë të gëzuar, pavarësisht streseve, problemeve dhe sidomos lajmeve që qarkullojnë, me cilat jemi në kontakt, duam apo nuk duam, sepse të gjithë jemi përdorues të medjave digitale dhe në ekranet e telefonave tonë jo gjatë gjithë kohës shfaqen lajme të bukura dhe postime frymëzuese që na gëzojnë. Ka tronditur mbar opinionin publik ngjarja e nënës me tre fëmijë në Shkodër, që është një ngjarje që edhe pse mbase ka ndodhur larg pragut të shtëpisë tonë, është një ngjarje e cila ka tronditur çdo njeri në çatin e vet. Edhe kjo tregon për falimentin e një shoqërie e cila ka në fakt shumë pak informacion për gjitha problemet e shëndetit mendor, të cilët për fatin e keq e paguajnë me jetën e tre fëmijë të pafajshëm. Ne kemi një program fëmijësh, një program që ndjekin shumë nëna. Ju lutem kush ka nevojë që të jetë ndihmuar, mos ketë asnjëherë ndrojtje edhe frikë që ta ndaj këtë me dikë që mund ta ndihmoj. Edhe të mendoj që jeta e fëmijëve është gjithmonë më e rëndësishme se jeta jonë. Neve kemi shumë të vështirë që ta kthejmë gjendjen nga kjo që sapo un thash, në gjendje të gëzuar, por këtë duhet të bëjë në fakt ekrani, këtë duhet të bëjë televizioni dhe këtë duhet të bëjë një program si ky, të cilit e kjo argëtim, ngjyra dhe gëzim. Ata janë më të mirët e gazetarisë shqiptare dhe un do t'i ftoj më një herë tani. I mirpresim. Jordan, Mabel dhe Tristan. Dhe më të vegjëlit, Flavio dhe Joli. Sot. Lesa të bukur që keni bërë, njëri mi bukur se tjetri. Po, më si Bora pa tjetër. Si Bora që nga ka silë pranverën, eja. Në knaqë si Bora. I ke putur të bacha gjyshes këto, të rrafik. Po. Asa të bukur e të puthashen. Faleminderit shumë. Dhe gjo, do të arruaj më mirë pra të këngëtare në madhe që do vita një për pak? Po. Ka lezet, të rrafila që vinë erë, të vërtet. Të janë të rrafilat e fëmiris time, të cilat i këpusja gjithmon nga bachet ku i gjeja. Edhe i vendosja në një vazo me ujë, i hidhim aspirin që ato mos vysheshkin, dhe vysheshkin dhe do një herë i merim të petalet edhe i bënim shrup të rëndafili. S'kishte gjë më të mirë, vazhdo në bëndë njëri nga juve këtu shrupin e të rëndafilit? I bënë mamim. Mirë, erës tjetër nuk do më sjetë që të rëndafil, po në do më sjetë është një gotë shrupi të rëndafili, dhe akord? Dhe akord. Merë tani këtë dhe ruaj e për Alme që do vi pas pak të dhe falem dirit shumë, e shumë e mirë. Do të anisim e programin sot me një këngëtare fantastike të muzikës pop dhe rock në Shqipëri. Kemi shumë të shirë që në këtë Peter Pan të sillim edhe figurat të artit dhe kulturës shqiptare që ndoshta më të vegjlit i njohin më pak, po neve e kemi si mision këtë vit që pikërisht sepse ata kanë shumë përvoja jete dhe përvoja artistike, mund t'ju thonë këshilla dhe histori e ngjarje frymëzuese me vlerë. Atyre po dhe publiku që ndoshta mund t'i ketë haruar sepse nuk janë prezent në ekrane siç kanë qenë kohë më parë. Artistët nuk kanë moshë, nuk kanë kohë. Artistët thonë gjithmonë gjëra me vlerë dhe kanë jetë interesante. Ka shumë dhimbje ndonjëherë në jetën e tyre, siç ka shumë gëzime, ka histori uljesh dhe ngritjesh, sukseses dhe dështimesh, histori nga cilat mund të frymëzohemi dhe të mësojmë të gjithë. Këngëtare që do të vi tani, në 94-ën ka patur hitin e saj muzikor më të njohur për publikun shqiptar bashkë me Aleksandër Gjokën, që titulloi Ti nuk më tradhton, një këngë që nga rinia dhe publiku asaj kohe këndoi nga të gjithë. Më pas këngët e saj si Kështu e ka jeta, Zhgënjimi vjen një çast, Ti largou, plotësuan portretin e saj të një artisteje fantastike. Që më pas pati një mision tjetër të jetë gjykatëse në programet e talent show-ve siç ka qenë Gjeniu i Vogël apo The Voice. Është shumë bukur që sot pas kaq shumë kohësh ne do ta sjellim nga Prishtina në Tiranë
një nga vokalet më të jashtëzakonshëm me ngjyrë dhe timbrik më të veçantë të muzikës pop and rock në Shqipëri, ajo është Alma Bektashi. Alma, sa e bukur. Mirë se ke ardhur. Ne dhe Alma i bëjmë disa ditë orë trajnimi dhe i themi kush është Alma njerë, i vendosim YouTube-in, se janë 3 vjeqe gjysë më e vogla këtu, deri 6 vjeqe gjysë maksimum i moshës, pasaj prindrit punojnë gjatë gjithë javës që t'i eshe njohër për fëmijët, kështë që ata të njohin shumë mirë dhe do të të zhbiri lojnë sot, okej? Okay? Sot do të afusim Almën në të gjithë filtra tuaj. Ky është kurthi më i bukur jetës tënde. Atë ka futur ndokush në kurth ty, Alma? Jo. Asnjëherë, nuk ka kanë dalë dot, ë? Jo. Mirë. Këta e kanë profesion edhe mënyrë jetese për një 14 javë në këtë program, kështu që jemi shumë të kënaqur që ti ka ardhur sot nga Prishtina këtu. Udhimi, rruga, çdo gjë mirë? Perfekt. Andaj nga Prishtina ç'bëhet? Bukur? Bukur shumë, jashtëzakonisht mirë. Isha javën e kaluar në Ferizaj, edhe kam kaluar një zonë aty, aq të bukur. Me skodrave dhe luginave, nuk e di kam parë një nga fragmentet e natyrës më mbreslënës shqiptarë. Nuk e di që ato kodrat që të mbushra me gjelbri, me bredha, thash omalet e Shqipërisë dhe jolisat e gjatë, vlenë si për Shqipërinë, po dhe kur shkom pak për te Shqipërisë në Kosovë, ku vazhdojnë Shqipëria e madhe. Edhe tani ne do fillojmë nga puna, i pari që të mjapi pytjen është Asia. Ka moj Asja, je veshë me fustan të bardhë si Alma, si Zana Mali duke një të dyja. Alma, motrat binjaka, përveç se i bënë të gjitha, ajve në foto, bash dalin? Si? Motrat binjaka, përveç se i bënë të gjitha, ajve në foto, bash dalin? Gjithmon, zemër, kur ishim të vogla, mirë që dilim gjithmon bashkë në foto, po visheshim bashkë, gjitha i bënim bashkë, në shkollë bashkë dhe ku kishe tjetër ngjyrë, dyat njësoj duhet të visheshim. Jeni kështu identike, binjake identike ju? Jo, nuk ngjajnë fare. Nuk ngjajnë fare. Fare. Mirë, dijo, mund të më shpjegosh pak kjo lidhja që thonë që është mes binjakëve që ti e ndjen gjithmonë atë që ndjen? Alma, binjaku kudo që ndodhet ai, që ke një intuitë dhe kupton shqetësimin, është e vërtet? Është, sepse kur flas me motrën time ndonjëherë në zë e kuptoj a është mirë apo nuk është mirë, a është e shqetësuar apo jo. Kështu që motra për motrën e ndjen këtë. Ne kemi edhe një vëlla që është më i madh 7 vjet, po unë edhe Argjira kemi qenë shumë të lidhuna mes vete. Po thot një motër tjetër këtu në sallë që do më thon Alketa ta kesh binjake patjetër, mjafton. Po. Motra është gjithmonë një shpirt binjak. 16 vite që jeton në Gjermani apo jo? Po, Argjira po. Ka 16 vjet që jeton në Gjermani. Dhe që si është kjo punë tani 16 vjet binjakët që ndajnë kështu nga distanca gjeografike apo s'ka distancë që ndajnë dhe jo, sepse hapim telefonin, kamerat, ajo e bën kafën atje në Augsburg, unë në Prishtinë edhe rrim tupi. E shikon ndonjëherë Filxhanin me Skype ose jo, me FaceTime? Jo, si. Dhe gjë t'jallma se këthejmë këtejt e pasaj se që ke një magnet. Si shumë e bukur je bërë, nuk shkëqen Alma Bektashi, Alma Bektashi yllë. Falderit. O, sa bukur, duke shme e freskë se shdo herë. Falderit. Si Bora, pytjen tjetër t'lutam. Gjithë mund Asa dhe si Bora dhe nga trojsh, edhe Asa që më shikon dhe thot. Si Bora, jam Asja. Jepi moj Asja, jepi pytjes. Alma, ti në familjen të nge... Në familjen të ndë, ke shënë më qamarokja e familjes, apo më e urta e familjes? Jo, shpirt, kam qenë më qamarokja e familjes. Motra ime është vetëm 5 minuta, më e vogël se mu, po mu më duke i vetja i qikës shu si garipe, dhe me të thonë drejtën nuk mbure, po kam rafë edhe i qunë në shkollë të mesme, kur ma kanë gacë mu motrën. Dhe gjë, leti themi zyrtarisht, jo dhunës kundra burave, njëherë të paktën, ti themi jo dhunës kundra gjinis tjetër. Se gjithmonë trajtojemi kështu si gjinja dobët, po së shfare vërtet. Kemi nëjë pytje tjetër, Asja? Ja, unë të dhash bonus ko që ti të bëje 3 pytje, po të erdi nëjë pytje bukur në mundjet, ma thuash. Këtu kemi një zysh, kemi një profesoresh, kemi dhe një gjukatëse fantastike cila ka qenë shumë e drejtë, me fëmijët dhe adoleshentët e të rinj që kanë marrë pjesë në një talent show
si gjeniu apo vojs, edhe që Alma i thoshte gjithmonë, hajde ke mama. Po, sa më ke pëlqyer ti mua atë rol. Gjysma ke Alma. Po se shumica nga ata alketa janë edhe ke parasysh kur janë edhe mosha e fëmijëve tu dhe gjithmonë kur merja që të bëja kritika për dike, gjithmonë e paramendoja ose anisën ose oresin edhe thosha bo, si mund të ndihen ata kur unë jap kritika. Dhe gjithmonë ka qenë kjo, e bëja, nuk e di, si personale dhe prandaj e kisha shumë vështirë me dhonë mendime, sidomos kur ishte fjala për fëmijët, se me të mëdhajt menaxhohet më e lehtë. Po pra, kur gjykon fëmijët dhe kur gjykon të rriturit, duhet jetë pak shumë dhimbje madhe në zemër, të duket sikur i pret kur e thu fjalën. Po. Është vërtet. Është shumë e vështirë. Po ti ke qenë vërtet një pikë shumë e fortë në këtë juri të gjykimit në Talent Show, mua më ke pëlqyer shumë dhe publiku gjithashtu, dhe të lutem riktheu në ekran, jo vetëm si këngëtare, por me cilësinë e asaj që gjykon me profesionalizëm dhe është objektive. Do më japi një pyetje të bukur tani, hë moj Asja. Një gjë. Ti a thuash? Ti ke flokët si tezja ime, dhe tezja ime i ka të shkutra. Ta moj teze, të doli emri teze. Fala tezës shumë, shumë tezës. Tezja u knaq tezja. Tezja është në vënd të parë aty. Teze, e shikon, kush kam besa ka botën. Kush është kujtu për ty kështu në mënyrë kaq publike përveç Asjas? E do shumë tezën ti? Ja se janë mama dhe tezja si motra binjake, janë lumë kush ka motër. O zot, kush ka motër ka botën, unë që s'pata kur motër, po kam gjetur motra gjatë jetës, dy. Kam qenë e përvëluar për të patur një motër, kështu që lumë ju që keni motra. Do me japi një pyetje të bukur tani, Kiani. Ti kur ke ardhur për herë të parë në Tiranë, të pëlqeu qyteti? Më pëlqeu zemër, edhe pse ishte shumë rrëmuj, në ato vitet, në 93-ën, po që une kam shumë e du Tiranën, jashtë zakonisht. E du me ato të mirat, me ato gjërat, gjithmonë, për mu Tirana është qyteti më i bukur. Që të pëlqen shumë në Tiranë, Alma, se në çdo vend ku shkojmë ne kemi stacionet tona të vogla të lumturisë, ritualet e gëzimit? Nuk e di, ndoshta që ka qenë ajo periudha e studimeve, u formsova si artiste, si personazh, si njeri, nuk e di, ndoshta ajo periudha ma e bukure jetës studentore timën, kam shumë miqë dhe mikesha që i takoj sa erë që vi, kam ato vendet e preferuara ku e pi kafën, që këthem në herë nostalgji në kohën e studimeve, sidomos ka pjesa e akademisë aty, në fakt universitetit të arteve të ashtë, kështu që unë kam gjithmonë një dashuri të veçantë për Tiranën, nuk di me e spjegu. Ajo zona akademisë arteve është nga zonat më të bukura të këtij qyteti. Në kohën e adoleshencës time, ka qenë fantastike sepse të gjithë gjimnazistët, përveç paradës që kishim nga Skënderbeu deri tek universiteti, kishim gjithë ato zonën aty rreth rrotull akademisë që ka qenë shumë e bukur dhe shkallë të universitetit ku uleshim ani makullore, pinim në një gjë të thjeshtë me sa mundeshim edhe kalonim shumë bukur, ishte shumë bukur, tani është si bosh ajo pjesa aty edhe çuditëm unë. Sa të shkallët atje janë gjëja më e bukur që të rinjtë, do zoti kthehet kjo traditë. Jo vetëm e evente, thjesht rinë atje dhe të kënaqen sepse ato rinin plot me studentë dhe me nxënës. Ka qenë shumë e bukur, shumë e bukur. Ja kështu me gjenerata secili ka traditat e veta. O Zholi e vogël, o Zholi, o Zana e vogël e Peter Panit. Është si Tinkerbell. Ajo është tamam Tinkerbell. Zholi po fluturon? Mos kanë hedhur gjë ndonjë pluhur magjik? Do t'ja bësh pyetjen Almës? Fillo. O Alma, të ka ardhur ndonjë zan në ëndër? Më ka ardhur ndonjë zan në ëndër? Të ka ardhur ndonjë zan në ëndër? Po ty të ka ardhur në njërë zanë ndër? Nuk të ka ardhur, zana e dhëmbëve që është ajo që fut lek poshtë jasë të kota. Jo! Nuk është e vërtet. Si me ndonë t'jambër? Ne futim dhëmbët poshtë jasë të kota. Se si e bëndi ti fleja, ndi nga vëmë në këmbët i vëkokëm dhe të jasë të kota vë këmbët ti? Aha. Ashtu, po i lanë këmbët para se ti vështë jasë të kota? Të dhëmbin këmbët sot, apo nuk të dhëmbin? Ja, ja. Po të dhëmbin këmbët, qa duhet bëj Alketa aty? Masaj. Ma Alketa. Alketa do të bëj masaj, masuzh. Mirë që të qlodhen këmbët e tua. Ta dëgjojmë ta një Alma që të nga thot? Në mu Jordan. Por, Prince, po, do të thuash dhe ti pyti. Po, të kam par,
dukesh të kam parë të duke bërë masazhe. Ku ke parë? Alketa. Ku ke parë Jordan? O Jordan. Alketa. Ha, prita të gjej pak Jordanin se më pëlqejnë këto gjërat spontane. Urdhëro. Rregulli numër 1 do themi urdhëro kur themi emrin. Ku ke parë? Të kam parë në Instagram. Po, se nxjerr masazhin në Instagram, ose ke parë në trajtim për fytyrën. Po, të kam parë. Masazhi me thon drejtën është shumë i mirë për mamat e lodhura dhe të stresuara. Kush ka mundësi të bëjë qetësim për nervat, muskujt dhe trupin mirë e bën me thon drejtën. Kështu që mama, kujdesuni për veten, dashuria për veten është dashuri shumë e rëndësishme që duhet ta tregojmë vetes. Juve bëni masazh zonja Bektash herë pas here? Keni kohë? Kohë fundit jo mi shpirt. Jo mi zemër. Nuk kemi kohë Alketa. Dëgjo, mamat po më thon tani, kështu disa mama që kanë 100 punë, Terezie ke moj Alketa se kemi gjithë mundësinë, s'kemi gjithë kohë. E kuptoj, thjesht po them që kur t'ju krijojë ndonjëherë mundësia dhe keni ndonjë tepric në buxhetin mujor, ju lutem bëjeni këtë për veten tuaj se mirë ju bën. Ej, pse u kurdiset kështu juve ma? E ka bërë pyetje Zholia dhe s'kemi marrë përgjigjen e Almës. Dëgjo, më dëgjoni pak me vëmendje, si kemi thënë, nuk do flasim asnjëherë të gjithë në ditën kohë. Ta themi me radhë paktën, Amber. Amber. Alkita, unë të kam parë ty në Instagram që ti dil me Verën. Dal me Verën? Unë me Verën jam kudo. Edhe shtëpinë kam gjitur me Verën. Si Bora? Asia. I ketë shkutra dhe shi mami im, po mami im i ka edhe qikë gjata. Gosa mbulo ka sektorin e parukerisë sot. Këtë fantazi ka sot, le t'ja lëmë fantazin. Jo, do t'i bëni pyetjet, po tani do marim përgjigjen e Zholis. Unë, o Zholi, o shpirti... Këtë zanat magjike, Alma. Tani zana magjike, unë nuk kam parë, po kam pas të rëzysha. Kam pas zana frashrin, që e du fort, zyshën ti me të kantos, që e kam shumë gjanë. Kam pas zana turkon, kam pas edhe zana shuterishen. Tre zana, mjetën të një pas ke pas. Kanë qënë si thuash mentoret e Almës. Po, definitivisht. Qarë do thuash, moj Zholi? Ti e ti qa i ke dhënë kalamave në Peter Pan, me atë valigje me lek. Kise shumë valigje me lek. Ajo ka qenë Peter Panit kaluar. Me valigje me lek, me kalamajt e tjerë. Po ta gjeti një valigje me lek që si shte jotja, qa do bëje ti për shëmbull me atë valigjen? Na shikojnë YouTube, e kupto, na shikojnë YouTube, shikojnë episodet e kaluar. Kemi parë dhe atë të pizzës. Edhe atë të pizzës, po. Këta në vitër. Dë gjosh, Zholi, më shiko pak Alketa në qofë se ne do gjenim një valigje me leka të mbrapa që sëshe jotja. Ti, që do bëjmë atë valigjen? Jo, mos e mësoni se ka mëndin e veta, jo, thot gjërat e veta. Jo, do t'i këthejmë ati buri. Ati buri do ja këthejmë, mos është në një grua, jo, në basë. Ati buri do ja këthejmë, po mund përse kështë lëndë një grua që fiton shumë para, jo, se punon shumë. Se ati buri, ta se gruas? Jo, ka dhe buras, ka dhe grut. Dhe grut. Dëgjo, do pyes pak Jordani. No, Jordan, pse me ndonë ti që duen parat në jetë? Pse duen parat? Parat të duen në jetë... Parat duen në jetë sepse njerëzit nuk duhet të jenë në bot edhe pa lek, duhet të jenë dhe me lek. Shumë drejtë ke me thonë drejtën bukur, thjesht sakt. Po, Alketa, kam dhe një pytje tjetër. Po. Prit. Alketa, putim. Unë bush me oksigen. Alketa. Po, Jordan. Alketa, po mami më sa kur të pashtë, mami më sa, kur të pashtë të masajet, më sa mami, më sa, ja sa kujdeset për vetën, Alketa. Alketa, mami. Alketa. Dëgjo, ndë njerë ju bëjë dhe reklama atyre njerëzve që kanë kështë si përmaj për të ndimuar, nuk është sëri gjithë ditë ose s'kam kasune me punë, nga më gjestin darë këtë 2 metor punë në njerë. Dëgjo, tani, këtu u bë një korë, tani s'kemi mbaruar me përgjigje, nishim të këzanat magjike. Mbaru me zanat. I mbaru, vetëm për tre profesoresha, apo këshim dhe tre profesorë mduket për të përshëndet. Tre profesorë të rëndësishëm tjetës tënde. Po. Cilet kanë qenë ata? Kam pas shumë, po fati im ka qenë që
Un kam qenë studente në periudhën kur ka qenë profesor Çezgzadeja, ka qenë profesor Tishdaia, John Simone, Robert Radoja, kështu që ka qenë pleada e kompozitorve, mendoj që kanë qenë aset shtetror, kombëtar dhe kulturor, kështu që ndoshta kam pas fatin që i kam taku ati brezit studentve që kanë, sikur edhe mos me majtë mësim, i kemi pa këta profesor duke kalu atë. Dhe kjo ka qenë një gjë shumë e bukur. Është fantastike të jemi, me fat aq shumë sa të kemi 6 profesorë si ata që ke pasur ti në jetë, se në fund jemi shumatorja e njerëzve të cilët na kanë mësuar, apo njerëzit definitivisht të cilët i kemi pasur afër në jetën tonë për një arsye apo tjetër. Do më japi pyetjen e saj tani, si Bora, të erdhi rrafë si Bora. Shqyrë. Po i baja gishtat kështu. Po të gjithë do flisni. Të gjithë do flisni, në mënyrë të barabart jeni të trajtuar këtu të gjithë, që mos u shqetësoni, mos vraponi, do t'i themi pyetjet. Po, ne nuk shqetësojmë, se ne jemi... Gocat janë Peter Panista, dërsa qunat janë dimet e Peter Panistave. Si janë qunat? Dimet e Peter Panistave. A, kuptove, dhe më të lideri janë gocat Peter Paniste, qunat janë dimsa. Po. Shumë mirë. Tani pyetja për Alma, cila është pyetja? Alma, ty a të pëlqen Forgesa Tironse? Ua, si së më pëlqem i shpirt, më pëlqem Fërgesa Tironse, më pëlqem mishi me nërden, kam kopa e hongër. Që është këj mishi, se di kam se kam gjundo jero? Ua, si që është këj mishme? Mishme nërden. Kush është ata në publik që e din? Që është këj mishme nërden, se kësha të gjuar vërtet asë njerë? Janë në natë... Me gjithë mend? Po, në natë e din gjitha. Po, që është në me nërden, që do me thënë? Bëhet nga kumbula e athët. Po, e thatë, edhe është bëhet mishi zihet, bëhet si gjellë. Ua, super, thonë këtu në publik. Unë ku jetoj, unë jetoj mbrapa hënës. Po ti ha karkaleca me alketa. Jo, si ha fare, pikrish ato nuk ha. Ato si ha fare, se mbëjnë alergji. E di qërë ha, unë qërë kam qërë. Ja prak me kumblat fartë, ato po. Për ato... E da është e mirë. Kush është në një që i gatuan njërë, se unë kam bërë ca eksperimente, po si kam që losur. Faleminderit shumë, është i mirëpritur që ti ndaj këtu me neve me zemërgjërsi. Edhe unë vdes për byrek të Korçës, unë jam me kuzhinën e Korçës, jam rrit atje. Atje kam zemrën, të Korçat, të byrekët, të lakrorët, saq. Më pëlqen kuzhina Tironse, e Shqipërisë mes në shumë. Ndërsa kur vinë Kosovë, se nuk jam kaq e sofistikuar sa që më ka dalë nami. Klasë kam shumë gjëra, po traditën e dua në themel. Vdes për shumë për peskavica tuaja. Vinë në Kosovë, në Prishtinë vetëm për peskavica tuaja. I kam qefë shumë. Edhe flinë e qajmë. Keni dhe ca gjëra, flinë, shumë e mirë. Po keni dhe ca kështu si kunë. Mantia, që janë të mbushura më brumë me mishë më rënda, që piqët, jo. Këtë se di, po është një vënd ku shkojmë Prishtinë gjithmonë tradicional, që ka ato si simitet grota me ca salcat lezeqë, me ca kulatë që i bënjë atje që o zotë, o zotë, apo s'kam grë dhe darkë tani nuk e di që pas kam orekë sot për të ngrë. Ku ka më bukur se të respektosh traditën, le të bëjmë mish lestar dhe... Ashtu është. Qarë të duan, dhe kaviar le të nga shërbim, po si që shë guzhina tradicionale shqiptare s'ka të paguar, në shdo vënd botës kur shkon të shkon goja lëngë me të ndrejtë për guzhinën tonë. Pyti tjetër ka goca. Dhe gjohë unë kur mbarëm të Peter Panin, e disë një hamë, jësë kërë ambu 4 orë vrapë. Do të andezin mikrofonin o si Bora, si Borës mikrofonin, ju lutem teknikat janë Disney. Ju lutem anë Disney. Të andezin. Vazhdojmë. Tërim. U shkriva. Unë do i them një gjë Almës, se kam shumë qëftë ja them. Alma, unë kam një kushërir nga Prishtina, edhe ajo është e vogël. O, sa qëftë. Do që ti bëjt fala kushërirës, po pastaj ma thuj emrin. Po. Dakor. Me gjithë qëftë ta them. Okej. Tani do sem pytjen time. Po peta byreku, a di të bësh? O, jo e zemar, zdi, po më pëlqen me hongër shumë. Me hongër, e pëshi, me bo, zdi. Gjitha nëse duhet të din të bëjnë byrekun, sidomos njerë byrekun me qumësht. Shpirti, tetal ma ka rrukur ka qenë nusë. Sot se dipë se mu duke pak shu si nusë sot o Alma ti mua, se mu duke mos të kartë dëshira me uri martu gjë? Jo, zot në arruj. Pse zot në arruj, Alma? Alma, se dëshë mëre nga karigja, zemër, të lutëm se mbaj përgjësi. Pse, Alma, kështë? Jo, shpirt, jo, jam shumë mirë. Rofshë dhe pangë.
Përktheje, përktheje këtë që thet, lutem, se s'e kuptuan. Jam shumë mirë, jam shumë e lumtur. Jetoj me Anisën edhe Orestin, edhe është periudha më e bukur e jetës time. Faleminderit. Si Bora? Pyetja unë, se s'kam mbaruar me pyetjet e mia. Çfarë i gatuan më shumë kalamajave të tu? Gatime Tirane apo gatime Prishtine? Po tani në qovë se themun ja prak, bëhet edhe këndej edhe andej. Ja prak. Se ne i themi sarm. Sarm? Këndej thu, po, këndej thut ja prak. Pas ta i bëj pilaf, tani pak out risotto. Risotto, e sofistikuan pak, e? Po, pilaf më mirë, pilaf. Po, për zotin, po që bëj edhe grosh se ne i themi pasul. Po, po, edhe ne i themi dhe grosh dhe fasule i themi, po. Po, fasule. Kështu që, nuk i di, po ato që i bëj, i kam gjetë edhe në Tiran, edhe në Prishtin, të njëjta të gatime. Po ty, qatë bën mami më shumë? Mua mami më shumë, zakonisht bën për dit pilaf për dark, se ka shumë qef, e ka si tardinicion ti preferuarit asajt, po mua më përqen breku me qumësht. O, bravo dhe mu, edhe unë e du. Pytje Tristani. Zotit. Shqyqyr zotit. Të të haj fasulli në kokë shqyqyr. Fasullet janë të mira. Fasullet janë shumë të mira. Unë e këqë janë. Ma vënë nëna pilafin me fasullin në natë, në 12 vjetë të natë të suaj më hajt për ditë. Ska kombinimet mirë, pilaf dhe fasullet? E. Super. Oke, a ke do një ëndër, a ke do një dëshirë që se ke plotësu? Jo, për momentin është një dëshirë, po si ta them, se them do të, ju mos e boni i herë pa u rritë. Kam që fjerë ta jap lejëm për motor dreshe. Nuk është se do lesh nam. Ta thë? Fuaje, se... Kam që fjerë ta jap motorit. Po shumë bukur është ta japësh motorit, se duhet t'jeshe ka që rezervuar ti, Alma. Alma me një kask shumë e padalonat shumëra me shpejtësia, ke parasysh. Po, jo me t'jep me 10 km në orë, Alma, t'i e një gruaj përmbajtur. Alma! Më thuj. Unë kam një tezi që e ka emrin Alma. O, sa qef. Aty është. Kush? Që nga nata tezeve sot, tezet sot. Kush tezja? Ja, ja, po e fotografon, po e i bën video. Tezet që kemi, tezet? Pytje tjetër kemi? Jo, unë të vazhdoj unë? Po, vazhdo, vazhdo. Si Bora këthe u të këpytje që le pa thënë? Që qërë, aman, se ma latë pa thënë pytjen. Jo, mëj si Bora se s'ndonë, jo, nuk ndonë, mos kime rakë. Ua, më ngeli. Qëpar të thonë në fëmijët e tu që ne jemi Tiranë sa për Prishtinë ali? Fëmijët e mi, thonë që janë Tiranë së shpirti, se Anisa ka lindë në Tiranë, kështu që Anisa e do shumë Tiranën. Oresti pavarësisht që ka lindë në Prishtinë, po më shumë e majnë vetën si Tiranës, se sa si Prishtinë Ali. Alma, Alma, ke, unë kam afër shpintime me një furë buke dhe aty e ka emrin Alma, edhe aty janë sa punojse që në gjajnë si ty. Dëgjo, nuk e di se sa Alma duhet të ketë Shqipëria. Alma është një nga emrat më të përdorë, ku do ka një Alma? Ka një roba qepsa, Alma, një shqitsa, Alma, një menagjere, një drejtoresh. Alma të janë ku do për gjitha Alma të Shqipërisë. Ka shumë! I kemi përshëndetur të gjitha Alma të Shqipërisë. Mirë? Emër shumë i bukur. Ti shko ndo njerë të dyqani bukës dhe blen buk? Po, shkoj. Bën pazaret vetë, ë? Po. Bravo. Unë aty ble dhe akullore, sa aty ka akullore. E ti, që mu kujtu Alketa, se kur po ma bën të pytjen që andjen fmit më shumë Tiranë sa Prishtinë Ali, ka raste kur filloj me debatu me Anisën edhe Oreste, edhe filloj Anisa debato, thot, se ju këtu, i thëm, kujti thu ju të këtu mi? I thëm, kush këtu ju? Thot, se ne andej, thëm, po ti po jeton me mu? Si ti, ne këtu? Jo, se ju këtu, i thëmë, okej, kush këtu? Si flasin ata, si Tiranë, sa po si Prishtinë Ali, si e kanë dialektin apo e kthejnë? E kthejnë, Alketa, e kthejnë. Sa vinë këtu, flasin ndryshe. Sa janë Prishtinë, flasin komplet dialekt të Prishtinës. Bukur shumë. Në më i zhëli, hajde të thuash të unë i qëndër tani, se do anonqojmë publicitet për pak, po pas, po se te tjetë është do thuash nuk ja publicitet. Shikojni mërë si një orkide, si një zambak uj, si një luleborë. Ua, sa e buku që po më duke zholiti mua sot, o zot, ata marrin qik të rethin të shikoj?
Ua, ky qenka si me sheqeri gjithi i bërë, ç'është kështu? Mos është rreth magjik që ky? Jo, jo. Ha? Si magjik duket ky? Jo. Të betojmë, ky duket sikur është bërë kështu i gjithi me sheqer. Jo, është me xixa. Me xixa, shumë i bukur. Ti çfarë do thoje tani që u ngritë këtu? Do thoja që nëna më vishte dhe më lante ku ishte e vogël. Ndërsa tani që e bërë zonjë e madhe, nuk të lanë, më lajsh vetë, ë? Jo, jo, vrat, më lanë kokën. Ta lanë nëna kokën ty? Por qa do t'i thuash nënës ti dhe gjithë nënave që kujdesen ai shumë për mbesa dhe për nipër, qa do t'i thuash? Do t'i dhe njërë, babit pas taj mamit. Po, thuaj e njërë, qa do t'i nënës. E përi me radhe për shkallzoj. Po ti e dashurimi, ti e dashuri. Bravo, kjo për kë ishte kjo? Për babin. Po? Tani për nënën, për mamin. Po ti e një zemër e mirë, moj, ti e një shpirt. Do thuash një qik publicitet me Alketën tani? E diti që farë janë sponsorët? E diti që farë janë? Janë ata që në ndimoj neve që ta bëjmë Peter Panin të mundur, se gjitha këto blien me paraz, bëjmë pa para, dhe ata në ndimojnë që këtë programit të bëhet, dhe fëmijët të shkëllqenë dhe të knaqen dhe ata që në ndjekin. Thuaj ti tani, të dashur miq, le të ndjekin publicitet, thuaj. Thuaj publicitet, vetëm kaq. Nuk i pëlqen ta thot. Mirë, ri më mirë ke bota jote, po them unë, po merre unë me sektorin e sponsorëve, publicitet, pas pak. Ky është programi më i ëmbël në ekranet shqiptare. Shumë herë jeta mund të jetë e hidhur, po këtu ka ëmbëlsi me shumicë. Këtu çdo gjë është prej biskote, prej keku, prej krem karameli, prej sheqeri, prej sherbeti, prej kadaifi, baklavaje, torte, sheqerpare, sheqerpare. Na thuaj ndonjë ëmbëlsirë tjetër të mirë, andaj nga liash. Sa i sut, si thuhet ai sut liash? Ne jemi sut liash. Sut liash. Ose qumësh me oriz. Po, qumësh me oriz, sa i mirë që është. Bile ne i themi tombol oriz. Tombol oriz. Po, ne i themi tombol oriz. Tombol oriz, është më interesant. Tombol oriz, ë? Sot që e ka nata orizit, sut liashi dhe japraku sot kanë momentin e tyre të lavdis. Po mi më pse flisë gjithë një kohë dhe bërtisni si kur do t'ju lihet pytja pa bërë? Dëgjo, po do t'a bëni të gjithë pytjen, të gjithë. Ha, mor Tristan, t'a thuash një gjë. Po duhet t'a foj në veshë, nuk duhet... Jo, se mi gjëra në veshë, tu i themi vetëm unë, ti dhe populli. Okej, mirë, t'a foj. Po po s'pisi më një kohë, t'a dëgjoj në Tristanin. Kujtë në atë e policit? Këtë të tregoj? Që e si këshë e na evi a i policia. O, kamre në policisë? E! Qëfar keni bërë juve kur ka ardhur policit e zyra ime? E, pra! A, po shi, ta mendojmë, do t'a japim sot apo do t'a japim javës tjetër? Do t'a mendojmë, okej? Okej. Okej. Tani e ka radhën Alma, se do t'i bëju një pyetje, dakord? Zdua ta shpjegoj shumë sepse kemi dhe audiencë fëmijësh të vegjël edhe zdua ti fus tronditje më shumë shoqërisë shqiptare se kemi qenë mjaftueshëm të shqetësuar për atë që ka ndodhur këtë javë, për shkak të një nëne që ishte në prag të një zgjedhjeje, midis një jetë pa bashortin e saj, dhe të divorcoje dhe t'i jepte vetes e saj një shans si kundër dhe tre fëmijëve të pafajshëm. Ishte edhe ky fundi tragjik, makabër, gati i pa e besueshëm, i pa imagjinueshëm, një absurd që s'ta kap mendja normale, jo, por shëndeti mendor është i problemi i madh për cilin në botë flitet shumë sot edhe problemet e shëndetit mendor duhen marrë seriozisht sepse ndodhen edhe në mendje të shëndetshme, por në momente vulnerabël kur jemi të brisht dhe jeta na jep tronditje nga më të ndryshmet. Ti je një grua e fortë, që e ke trajtuar edhe në intervistat e tua mediatike me shumë mendje të hapur dhe me shumë sportivitet si një stacion të jetës, divorcin me bashortit tënë, nga i cili erdhën jetë dy fëmijë. Ke rastin për të thënë një mesazh, pse divorci nuk është fundi i jetës, por është rifillimi i një jetë? Jo, absolutisht, divorci nuk është fundi i jetës, është fillimi një jetë tjetër që ti e zgjedh. Çdo grua, kur merë vendim të tilë, duhet me qenë e fortë, me qenë larkë pamse, me qenë shtyllë nga njeri edhe non edhe babë, edhe burra dhe gru për fëmijët e tu, dhe fëmijët duhet me të pas model si prind, sepse tek ty shohin personin e fortë. Nënat duhet kenë shumë kujdes kur marrin vendime drastike ose vendime shumë të prera, sepse duhet mendojnë shumë për fëmijët e tyre, jashtëzakonisht, sepse unë mendoj që me gjithë gjërat që ndodhin, është shumë problem
kur ti merë një vendim, sepse askush nuk e di që ka qenë në mendjen e asaj gruaja, asaj nëne, se që ka kalu, po nga një herë vetvrasja është egoiste, sidomos kur merë fëmit me vete. Prandaj, nëna, në asnjë mënyrë nuk duhet me mendu një fund të ertë, një fund një rrugë pa fund ose pa kry, asnjëherë. Gjithmonë duhet me hap një divorci tek e fundit ose e kalumja nuk është burg i përjetshëm, jo, është thjesht një dritare ose një derë, kur mbyllet një derë hapet tjetra, ndoshta dha lama e mirë. Si dihet? Trëndafilin mua ma dhuroj Sibora, unë ta dhurova ty, po në fakt këtë trëndafil dhe ishte shumë bukur të hidhej sot në lumin e bunës në kujtim të asaj që ka ndodhur në mënyrë simbolike. Do donim shumë që mos kishte kronik të zezë, në asnjë edicion lajmesh dhe në asnjë portal, por ja që kjo është jeta dhe është mirë që të vegjël e të rritur të ballafaqohen me ato që janë të vërteta që do na vinë përpara syve gjithmonë e ne të jemi gati ti përballojmë ashtu siç duhet. E të mbajmë qëndrimet e duhura. Do të themi tek bota e bukur e fëmijëve tan dhe Elia e ka radhën tani. Elia. Kam dy pyetje për të thënë. Shumë mirë. Jo, një për të dia, mos i llokum me sheqer. Llokum me sheqer. Sot është parada e gjërave të mira. Kjo është godstia e lejlekut. O, lejlek sqep kalam, nesër mbrëma je i ftuar, se bardhosha ka ditëlindjen. Do t'a gjejmë të gjithë godstin të shtruar. Reminiscencat e të fëmirisë janë shumë të bukura, ajo fëmiri që ka qenë shumë e thjeshtë dhe më e varfër se fëmiria e fëmijëve sot, po ka qenë shumë e pasur me gjëra bukura artistike. Shumë. Teatr kukullash për fëmijë, libra për fëmijë, ku diun gjëra pundore që bënim ne që disnim, punonim me grep. Kënaqëshim me pak ndoshta? Po diun. Po diun tradita ka një bukuri të veçantë themon. Çdo gjë që është e tjetërsuar për shkak të teknologjisë nuk është kaq interesante. Tani e ka radhën Elia. Ti e ke emrin Elia apo e ke Kianti? Si e ke emrin? Si e ke emrin ti? Kian. Po ajo si e ka emrin? Elia. Tani Alketa kush e tha që do ta bëj pyetjen? Elia. Kështu që Kiani duhet të bëj heshtje tani që të flasë Elia. Ti këndoje në festival dhe u bëre famshme. Si të duke vitja kur dilje në për Tiran? Mua, prita është një gjë, po ty si të duket vetja, sepse ju të gjithë jeni të popularizum, kështu që të ndalojnë ty rrugës? Po, më ndalojnë, vinë disa njërës dhe më thonë, ti e goca e Peter Pani dhe bëjnë foto me mua, quna goca, bëjnë të që. Atere s'kishtë telefona në kohën të uaj, qërë bëni me autografe? Nuk kishte asë YouTube, asë rjetët sociale, ne jepnim vetëm autografe dhe aty, kush kishte aparat me veti, fat, dilim foto. Pyetje tjetër, Elia. Ja, këndonë të kënga magjike? Jo, nuk këndoj tashti, sepse mendoj që festivalet janë një lloj shtytje, trampolin për artistat e ri. Kështu që unë s'kam nevojë mi tregu publikut në festival, a di me këndua jo. Kjo është për juve në vazhdim. Sa bukur i ke këndu ti vetëm dashurisë dhe brengave të saj edhe gëzimeve, trishtimeve të jetës. Ne na mungon ai zë, ku ka kohë për artistin Alma, ç'është kjo? Ti ne thamë që ti e ke bërë 20 vite mbrapa. Ka e tërko anë brapsht. Ne të presim festivalin pas e si tëftuar speciale, se s'ke nevojt bëshgara pa tjetër, po normal. Që të duham të këndosh, të duham shumë. Falënderit shumë. Ajo kënga, sa të mendoja, zhgënjime. Nuk disë si. Sa e bukur, ka qenë ajo këndo pak fare a kapelat. Ajo ka qenë këngë Kujtim Laros. Sa e bukur. Me tekst të Alqi Boshnjakut dhe orkestrim i Shpëtim Saracit. Është një prej këngëve që e du më shumë ti. Na e këndo kështu si një nullë me zëtë vogër pak. Sa të besoja, por zdi se si, ma duke shtani, ma i frikë shumë se vdekja, se ajo vjen, dhe jetën të rëmben, e di e mohon. Besoja se më doje, a e dëgjon, tani trokiti urejtja, ti se meriton këngën e jetës.
mes të foshnjës kur të qaj, o turpi i mohinit të saj. Faleminderit shumë që ma këndove këtë këngë që është kënga ime preferuar nga repertorit. Faleminderit. Dhe të lutem Alma Bektashi, kemi shumë nevoj për këngëtar të vërtet si ty. Të lutem të u në muzikë sa më shpejt, na jep një balad tjetër të bukur si kjo. Amber! Dhe se mbitja. Alma, unë se kam kutuar asni herë pëse prini në thonë jo këtu, mos atje, jo atje, jo aty, po ti jek shumë mami apo i lë kalamate të të lirë. Pse, shpirti pëse kështu të thotë ju mami? Po, unë dhe një herë. Të thotë, o? Po. Po, tani shpirti ti e vogël dhe do të adëgjosh mamin. Goca ime është ishte 6 vjeqet, quni 17, nuk mi pysin for dajtë. Kur bësh i madh, s'ka mos këtu mos atje. Tani janë shumë të rritur edhe mami thot vetëm, okej, okej, ashtu si, ja, si që do një juve, në regull është. Dhe gjë, sa bukur që jeni vesh, më kalamaj, po shikoj këpucët e Asjas. Shikoni pak i lutem sa bukur këta fëmi të veshur. Këpucët e Amberit. Pasta janë qorapet e Elias. Nuk e di, si kjo mod nuk kam parë në njerë. Të gjithë bukur e li veshë, për ju marë me ratë, tani, për ju një të veshur shumë bukur. Po dhe ti e ju fare flave të gjithë, tani, mos ja thejmë e mërat me ratë. Amber. Edhe njerë Tristan që rëthe? Për qenë më shumë, Messi apo Ronaldo? More Tristan, po vetëm Lionel Messi, se pranda i kam vënë emrin çunit, more, nga Lionel, se aji po ta dëgjoj që unë pëlqej në një tjetër. Bëhet nami në familje. Vetëm Messi, sigurisht, number one. Amber, ka pyetjen e dytë? Alma, për çfarë të këpën kalamajt më shumë krenare? Mo, kalamajt, për gjitha arritjet e tyre që i kam bërë, për shembull Anisa është rrit, po që është një vajzë që për mua ka arritur shumë në profesionin e vetë, është shumë e arritur, e plotësume, Oresti 17 vjeqë, është klasa 11, është një djalë jashtëzakonisht me notat jashtëzakonshme, shumë të mira, kështu që për mua krenari është që fëmijët e mi janë fëmijë shumë të dashur, shumë të mirë, të dhemshur, dhe janë fëmijë që bëjnë shumë për të tjertë. Alkita, mund të të një që? Të veshi? Jo të veshi, vetëm mund ti dhe populli, kemi thënë. Kur të fiket dritat, mi thua të veshi, tani këtu me dritat e ndezura, dhe a themi publiku të gjërat. Oke? Ta lëm Kiani ta thot pytjen se ka një orë djali që bëmve të kështu, a manë mërta ja fjallën në ty. Shiko, ty zotja vetëm fjallën, vetëm se ja shujem, vetëm Kiani do vi tani këtu. Ta bëjmë një përshtim, eja këtu Kiani, eja këtu. Eja këtu, more. Pëse je ka që mirë, edhe më shikon mua për të marrë një pytje se ku qa po merë, po së është asë një privilegjë një jetë të bësh një pytje. Shu që mos e quaj ndo një privilegjë të matë që të ka dhe në Alketa se ti e meriton skenën. Qa ke ngrënë, ma qa ke ngrënë që e ke këtë tullin, ka që të mirë, qa ke ngrënë? U qeshin kalamajt? U qeshin kalamajt, unë jam njëri u më i lumë të në botë. Së është muzika më e bukur. Do të bësh tani atë pytjen që ke një orë që lufton? Po. Bëja pytjen që këtu, nga qëndra. Ha? E kam për ty pytjen. Dhe gjo, këtë vit, mendoj që du të ajap një intervjisë, se më mirë se fëmijës me intervjison do të asirisë, unë dhe s'para ajap intervjisë, ta bëj intervjisë, apo do të ajap një intervjisë të vit, do ma bën juve një pyetësor të mirë. Qa të më thuash? Nuk të tua në gjenë qikë si tezja ime se qikë... O, tezja të litë! Tezja ime e ka qikë si ty. Ku është tezja? Ashtu në salë tezja? Ta pu tezën unë? O, teze! Ka që është të gjëja? Për këtë luftove 25 minuta? Po. Mirë, e fitove luftën me sukses. Jepe këto, që pala shoku im, shko atje tani. Ja, do shikojmë pak kush nuk ka bërë pytje se unë duhet jemi barabartë se... Mirë ju që mërziten, i po mërziten dhe prindrit. Goca në fund s'ka bërë pytje. Ja, me radhë. Jepi ma belë. Je ka ime. Alma, o Alma, buskuqit. Pse i thun buskuq, nuk është vetëm i kuq, ka dhe një gjërat të tjera. Po pra vërtet, pse i thun buskuq, kur buskuq është dhe buz rozë, dhe buz portokalli, dhe buz pangjurë. Po pra, se pas kam... Ua, nuk kam e ndu për këtë gjë asnjëherë. Nuk kam e ndu. Po pra, çuditë që më jemi ne qa emra shbo me shqiptarët. Ka dhe një pytje tjetër. Po.
O Alma, mami mua më ka thënë që dashuria gjë më e bukur në botë. Po ti beson te dashuria? Po shpirt besoj. Besoj. Nëse fëmijët do të pyesnin çfarë është dashuria për ty, ti si do t'i shpjegoj? Si thea, Mabel? Edhe unë besoj shumë. Çfarë është për ty dashuria dhe çfarë është për ty Alma dashuria? E thon me fjalë fëmijësh. Çfarë është për ty Mabel dashuria? Dashuria është që do mamin, nënën, vllajin, babin, motrën. Po ti si do ja shpjegoj Alma fëmijëve çfarë është dashuria? Dashuria është kur ti i do njerëzit, ata që i do pa kushte, pa paragjykim, i do për atë që janë ata. Dhe je gati çdo gjë me bë, vetëm e vetëm që t'ja shprehësh dashurinë. Gjëja më e bukur është dashuria zemër. Më e bukur në botë. O Flavio, po për ty çfarë është dashuria? Që na do mami dhe babi. Bravo. O Zholi, po për ty çfarë është dashuria për ty? Që do gjyshen dhe mamin. Mirë, se cili ka versionin e vetë. Jordan, po ti si mendon, çfarë është dashuria? O, shqyro, zotë. Ha, çfarë është dashuria? O, shqyro, dashuria të thotë që mami dhe babi të do shumë të qonë në vendet të ndryshma, në plazh, në mal, në tropoj. Shumë mirë, bravo. Të do mami dhe babi. Tristan! Arsita, kam një pytje! Ta thuash. Unë kam një pytje, ma le mua në dorë. Ty do t'a lë, me besim të plot. Qa bën mi Zholi? O Zholi, qa po bën ashtu, po bën banjo djeli? Një. Ajde Zholi a vogël. Jordani, tani flet Jordani, ne të gjithë dëgjojmë kur flet njëri. Pastaj ti e ke radhën çke? Sa e merrni kështu me vërtik pyetjen, pastaj kur e merrni? Algjita. Po ti. Pse dal, pse unë të shikoj në Instagram? Po ti pse poson në Instagram e kur më fllati mua? Jo, nuk postoj kështu Instagrame. Jo, më postoj se postoj dhe për punë, postoj për njerëzit që së mshoj vetëm në ekran, hedh gjërat bukra nga Peter Pane. Po për mua? Do hedhe një foto me ty, d'akord? Me mua? Se zbën me gjithë kalamaj, do bën një foto në kone, publicitetit dhe do të esh. Po duhet i marrë leje prindërve? Hidha ku dush të neve, të gjithë njerëzit. Pa tjetër. Hamo Tristan. E di se ke vënë qunin mesi, emrin, si quni e mesi Tiago. Edhe që qyrë mi motra që ma le pytin që të fuaja. O vlaj mi vogël. Po kjo program është për ju, nuk është për mua. Kush nga ka përpytje? Kush nga ka përpytje? Do t'a bështë të tani atë pytje një Jordan për mëzdysh Alman apo jo? O, shumë merdi Lara, shumë zotit. O, Alma, po ti ku jenë nga fri e shumë e ëmbël, po ama më thuaj të vërtetën. Pa ta sëtë në të aje, pa më susere. O, vetëm pak. Po vetëm pak e di shumë mirë unë. Shumë pak. Jo shumë. Luma ta student që të kanë të do bënë këngëtarin më të zotin në botë. O, faleminderit. Qfarë po thoshit qfarë humba se po menazhojë një katër shë këtu? Nga për tha je shumë e ombël, tha po. Nga largë? Si zysh tha je rëpë. Tha shi qikë kash. Zyshat edhe profesorët, tani duhet t'jem pak serios se për ndryshe së mësoni a zyuve. Pësa rrugë, kam të një pytje. A, më Jordan, pëse të dhëmbi ka shumë kurizi, mëra? Ke për punë shumë? Jo, ka për nga rbe së batë. Qa, ke prerë drut me gjyshin? Po, kam prerë drut. Shumë mirë. Oke, tani, ta fem pytjen. Daloni, më dëgjoni mua. Alma, po, ju qa hanit ku ke qënë e vogël ti, qa hanit? Qa haja unë kur isha e vogël? Po, qa hanit? Gjdo gjëmë në shpirt, pite, byrek,
grosh, baklava, pilaf. Grosh. Grosh, gjitha. Okej, mirë. Mirë, nuk kemi kurizitet për menut e gatimit të mbështirave dhe ushqimeve tradicionale se e kemi konsumu për sot. Tani, si Bora do më thush një pytje të bukur? A shën që rozo që mirë dhe rada mu. Pa. Ti kur të iftosh një njëherë kërë ministrin? Kur të do, jemi pritur, zoti Rama. Sepse duhet të temë sa fjallë aty. Do t'i thush sa fjallë? Po, kam dhe një pytje tjetër shumë të rëndësishme. Pa thuash, për kë e ke për kërë ministrin apo për Alma Bektashin? Për ty. Po se mu neftuar, amore, është Alma eftuar. Ti në gjanë si ti zja ime, flokët i ke bjonde, gjanë, jeti gjanë të ke bjonde. Ku është tezja jo të mi zemër? Ja ta gjemë. Të gjitha tezet që kanë si unë. Ja ku është pëngrejmë dorën. Shumë mirë, shumë mirë. Ashtë me shumë dhe blu. Fantastike. Tani do këthejemi tek Flavio i cili s'ka thonë e ndë pytjen e ti. Flavio. O, Alma, a të pëqen kapëso ty? Si e the pytjen, Flavio? Kapëshot, po, më pëlqejnë. Pëlqejnë shumë. Kam shpi dy qenush, një qenushe edhe një qenushe, janë të vejgjel. Jo, nuk janë të dashuruar. Ku e gjithë e këtë pytje, më dhe Jordan? Dë gjë, pëse më falë, Jordan, ja të dashurojnë dhe kafshët? Po, da më të dashurojnë. Pritë më Elia, Elia, pritë një sekundë se po fletë Jordani. Një sekundë vetëm, o Jordan. Po, ha? Po dhe më të dashurojnë, kam prindër, bëjmë bebe, dashurojnë, edhe më të dashurojnë, këndë një nusë edhe burë, si njerëzit, për shemën, edhe njerëzit janë majnë grua fmi. E ke parë mbreti Luanti, mbreti Luanti, e ke parë mbreti Luanti, Simbën dhe Nalën, i ke parë? Po, edhe njerëzit dhe kafshët, njësoj, a nga papën. Po, shpirti vogël, ashtu është, bravo. The circle of life, ashtu zemë. Vigjiri jetës. Po, po, u dashuruan ata mu të bëjmë bebe. Si 100 dalmatët. Si të 100 dalmatët. Ata 100 dalmatët, ata bëni shumë bebe ata. Ata ishën të pazakont. 100 dalmatë. Si shpirti? Alma. Të shpirtëruar, po të shpirtëruar jam, po të dashuruar. Alma. Okean, nga i gjithë e këtë fjallë, Okean. Që ishte kjo të shpirtëruar? Më mësoj truri. Ja mësoj truri. Elia, pëso mërzit e zemër? Elia, pëso mërzit e? Ti thua është tani të gjitha, si do të pysim ty në tje si shpirtat, i sa e bukurje? Si dritë. Jo tani ti, Jordan, tani e ka Elia radhën. A i përqit një i kitrin ata? E të lukë. Të lozin me zvete, po, po kështu që të bëjmë bebe jo, sepse njëri është pak më i madhë dhe qenusha është e vogël fare. Ti, a gje të dy në shëtike? Po. Shumë mirë. Mirë, tani filloj sensi protagonizmi, tani kur të flasim më shumë, unë mendoj që më mirë mos flasim dhe të këndojmë pak tani, se kemi shumë të shirë të dëgjojmë ty, se qëfar i ke kënduar fëmive të tu, kur ke qënë mama në ato muajt e parë, kur bebet vjenë gjumë me këngë. Ose në një këngë fëmijë që e ke nga fëmiria jote mbres muzikore? Po, unë i kam kënduar fëmive, Ninula, i kam këndu këngë, po ka qenë një këngë, tani nuk e majnë me ndë mirë, sepse dhe vetë kam qenë e vogël, po sa për informacion shqip-shqip, kur them saj, është fjala për slitë. Kur them babadimër, është fjala për plakun e vitit të ri. Kështu që është një këngë që unë gjithmonë e kam dashë shumë. Po, me lepurushat këngën, po. E këndojmë bashkë? Ha, si thoni? Një dit baba dimri me saja kishar e me vete kishte katër lepujt barë. Një dit baba dimri me saja kishar e me vete kishte katër lepujt bar. Katër lepujt bar, katër lepujt shpejt me bishta cubela e me vesh për pjet. Katër lepujt bar, katër lepujt shpejt
përpjek. Alma Bektashi. Alma Bektashi në kurtën e Peter Pan. Shumë faleminderit që ishe e ftuar ajon fantastike sot. Faleminderit për humorin, për qetësinë, edhe për zërin e mrekullueshëm që na sonde sot këtu. Uroj të shohim më shumë në ekranet shqiptare, edhe rrugë të mbarë për Prishtinë. Sa qef! Pas publicitetit vjen fituesi Big Brother Kosova. Pas pak. Faleminderit Alma. Ma thuaj. Bjeri tani në kurthin e Peter Pan. Në kurthin e Peter Pan bjem të gjithë, të vegjël e të rritur, bje dhe Alketa ndonjëherë nga pyetjet tuaja rufe. Tani do të vinë një djalë shumë simpatik, por përveç të tjerash ai është një djalë shumë i zgjuar. Edhe është i zgjuar, e dini pse, sepse ka studiuar dhe lexuar shumë. Ai ka studiuar në Vienë, në Universitetin e Ekonomisë Evropiane, Business Administration, ka bërë një master në menaxhimin e burimeve njerëzore, është futbollist, është marrë me modeling dhe ka fituar edicionin e dytë të Big Brother Kosovës, unanimisht publiku i Kosovës dhe diasporës votuan për të si të preferuarin e tyre. Është një djalë shumë interesant, i cili e do shumë këtë program dhe nuk na lodhi që të ishte këtu, sepse me këta personazhe, të cilët janë në zenitin e karrierës së tyre dhe mbrin një sukses, nuk është kaq e thjeshtë që ti bindesh dhe ti kesh këtu, po ai do kaq shumë fëmijët dhe e pëlqen kaq shumë Peter Panin që ka një reputacion shumë të mirë jo vetëm në Shqipëri, por edhe në Kosovë, ka ardhur këtu me shumë dëshirë që të ëmbëlsohet sot. Kështu që trajtojeni mirë, po në kurth futeni, okay? Ja si ka qenë i vogël. Ja, ky është Lombardi, pas ka qenë bebe bukur shumë. Dhe ja kush është Lombardi tani, ta mirpresim. Lombardi Saliu. O Lombard, si e? Faleminderit shumë që ke ardhur, faleminderit shumë. Ne jemi takuar bashkë Lombard pak javë pare se ti të futesh në shtëpinë më të famshme të Kosovës. Edhe na ka prezantuar parukeri Kaçi Leshi, unë të pash që ti ishe një djalë shumë i mençur, edhe i formuar shumë mirë se kur studion sigurisht i peshon mendja, edhe të kam uruar ta fitosh këtë program. Edhe jam gëzuar shumë kur pash në gjitha portalet emrin tënd, ti ishe fitues i zemrave të publikut. Është një arritje e bukur. Një stacion mbase i përkohshëm që duhet mbajtur, por që jam e bindur që ti me formimin që ke do të dish ta kthesh në avantazh për jetën tënde. Më thuaj se për çfarë të ka shërbyer pjesëmarrja në këtë reality show? Mas pori famën që e ku morë, domethënë që po të njohin njerëzit, nuk më dal para derës shtëpis pa të përshëndet dikush. Edhe në aspektin e projekteve është diçka që ka ndodhur një farisie që se kum para menuar ashtu, po punina shumë mirë, jam të balafaqur shumë mirë me stresin që e ka njeriu me famën që e merr, por jam edhe shumë pozitiv për të ardhmen. Si mendon, cila ishte cilësia që e bëri më shumë publikun për vete? Cilësia jote? Unë mendoj që në reality TV shows është më shumë trash TV, më shumë e bobullakia me bërtit edhe me rënë sy. Unë mendoj që e kum thy një farë tabuj, një farë revolucioni në aspektin e reality TV shows, sepse kum provu vlera shqiptare, edukatën që prindërit ma kanë jopë, kum provu me tregu aty, edhe më besoj që kam rri kjo mesaj edhe të publiku e kështu dola fitus. Po kemi në fakt një djallë i cili sjellë qytetari në mënyrën se si komunikone dhe vështirë që bëhet vulgar një njeri i cili është i shkolluar dhe ka lexuar gjatë jetës. Besoj që dhe vendi ku ke jetuar e ku je shkolluar, edukuar, e rritur të ka ndihmuar shumë. Ti je rritur mes dy kulturave, Austrisë dhe Zvicrës. Po patjetër, unë mendoj që baza, kultura shqiptare është baza jam, domethënë edhe jam krenar. Patjetër familja njerëz, se familjes duhet ja kreditet kryesore dhe pastaj mjedisit social dhe shkollave, institucioneve të edukimit. Por në kombinim me kulturën austriake, se jam rrit në Vienë, Austri, mendoj që e ka formu një Lombard shumë mirë të tillë, edhe me qenë rezistent në formate si Big Brother, se atje dihet që shkon punë, atje provojnë banorët e tjerë me qitë për renit, që shë e përmenet i edhe maherët, që janë mund është edhe shumë letë me janis me ofendu, me dojpi vetës, nështë nuk është natyra jote, po që aty dush me mojë qëtësinë edhe... Mos biesh në kurtin e provokimit. Lombard, këto histori të dashurisë që lindin në shfaqje të reality, si kanë shanset për të vazhduar pas programeve? Si mendon, si i shikon ti? Rezistoj në kohë? Histori të dashurisë që nisim brënda në shtëpite
pres. Është surveluar nga 100 kamera. Nuk është as pak e lehtë me krijuar një dashuri, ndoshta dashurinë e krijon në një format të tillë, por bota e përditshme është pak më ndrysh, ka faktorë të tjerë, stres, telefoni, njerëzit, komente negative, pozitive që nuk manin për to, po prapse prapë erë nuk është edhe jeta, domethënë lidhja e njëjtë sikur me një format në mbik që e kum pas, në shembullin tem, po mendoj që në qofse e donë dhe kanë dëshmi luftu për qatë person, edhe kështu është rukëtime. Ta bëjt pyti pak direkton, Kaderi si është mirë, do t'i thosh diçka në përmjet Peter Panit? Kaderi shpresoj që është mirë, kam vetëm një mesaj për to, dhe është një zemë. Oke. Mirë. Tani, këto programe janë eksperimente sociale dhe jo gjithmonë ajo që ndodhë brënda shtëpisë është e njëjtë me jetën reale, kush i mbjeton në fakt realitetit edhe pas eksperiencës është shumë bukur, kështu që viva l'amor, kur funksionon, kur s'funksionon, jeta vazhdon. Tani, të fillojmë nga pytjet këtu. Flavio, do më bëj pytjen e parë për të djalin. Mas poni, kam dishtë me thonë dishka që une, qaq famshëm që jeni jo, që une ju kum shiku juve në YouTube, edhe ja kum su si cilit emrin. Ja kem su emre dhe gjithë dhe, për të? Mi thuaj me radhë, mi thuaj me radhë. Unë përfilloj për këtuit. Julie. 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 Yes. The beautiful Julie. Êshtë Flavio. Lumbardi, bravo. Asia. Asia. Êshtë Amber. Ta theksoj dhe bukur, Amber. Ta thashtë si Amerikanët. Êshtë Kioni. Aha. Kian. Po. Ok, e vërti. Êshtë... Elia, është Gjordani, Sibora, Tristani, edhe e kemi Marvel. Bravo, Lumbardi, bravo! Asnjë i ftuar nuk ja ka mësuar asnjë në këto 7 edicione. Asnjë nuk ja ka mësuar emrat fëmijëve kaq mirë. Ju ka parë në YouTube, kuptoni sa të njohur jeni tani, edhe në Shqipëri dhe Kosovë. Ju jeni ylla. Flavio, është rada jote. E ke një pytje? Qa po hanë, ma Flavio, qa po hanë? Qëm qa kisë në zabina. Qëshko qëm qa kisë, moj, mi stretëse, moj. Djekës. Êshtë djekëse. Ne të di hanë qëm qa kisa djekës. Po, mirë, hanë i djekës qëm qa kisa t'juve, po këtu kemi thënë që nuk duhet hanë qëm qa kisa. Do përtypemi tani këtu? Ose më sak do blaqit? Kjale se përtypemi ta. Se më se kalon poshtë dhe të ngatarohen ato? Kusht të gatrojt? Zorë. Zorë. Ti Joli që ke në super farë sot. Flavio, me qa shije ke? Qëm qa kizin? Sa bukur që e hajnë këtë dhe. Hello, how are you, Lumbard? Me shije limoni e këtë? Edhe ti, e? Do të bështë tani tyte për shëndrojë pak. Po ti e kemi të gjatë që parë. Ta të gjojmë, Flavio, në sekë. Ma shumë bëjmë e të fërë. E ketë hapur, po fëfollë, bukur. Po, e kemin që ju me bat, e kemin që ju me gjata përsh që buja bajt. Aha, sepse e kam erme në Lumbard, okej. Përgjigje ime është, une e kam mendjen time shumë të gjatë, po shpirtin e kam të bardhë. Po pra, emër shumë të qanë të shkyë, Lumbard. Po, edhe pse në ashtë të prendrit nuk më kanë qilu bashkë ta manë, sepse i bardhë nuk jam shumë, ma shumë zesh kanë, por... Po pra, ti pak shumë si latin duke shti Lumbard. Kushe, o Lumbard, dhe thonë këta kalamajti, duke që si emër interesant. Kushe të maja pi pytjet bukur të një Amber, Amber. Amber. E pra, ta bëmë që si Amerikanit, hej Amber, që do të thonë ty kur të kesh shok ndërkomtar shumë në shtetësit tjera, jo shqiptare? Amber, Amber, Amber e kam shqip. Lumbardi, tani që e bërë fitues, a e bërë i pasur? Kushtë ka thonë me boket pytje, Lejle? Unë mendoj që i pasur je në qëfse i ndëgjën babin, i ndëgjën nanën, e kry një shkollë të mirë, edhe janis me një pun të mirë si një doktor, dikush ka qef më bo futbolist, dikush ka qef më bo avokat, edhe prandaj vjetan e edhe leku. Unë nuk e një vetën të pasër me lek, po qysh është situata është mirë. Kam një gotë të vogël që më bënë mua betë gjithë kohës tu, do të bëj biset. Kjo është zemra është. Qa dëmë thush, Zhëli? Qa dëmë thuash? Jo, së të thash gjithash ri urtë, po ti nuk ri urtë, se ke shumë pytje në kokën të ndë të mbukur. Jo, kam të një veshje. Të thash një gjyshe duhet e që në qakizin, se nuk ka që në qakizin. Gjoli, apo vjetë e onë?
A vë qef me nejtë me mua? Jo? Yes or no? Lumbardi. Lumbardi. Busqeshje ka lumbardë, të qëkojmë që kur busqeshje, sa bukre të busqeshje, bëja të pyte, tani. Lumbardi. Ma, më të si ka ishtë bardë, e djallë? Si, kizë më ka ishtë të bardë. Pse i kam... Dhëmbët, dhëmbët. Dhëmbët, se i ke ka ishtë të bardë. Se kujdeset shumë. Sepse i kum pastru gjdo më njës, edhe gjdo më bromje. Bravo, je gotë shumë lore. Po, Amber, pyetje tjetër? Po. Po. Lumbardi, çfarë bën me gjithë parat që ke fituar? Faleminderit për këtë pyetje, shumë interesante. Sa ishte fitimi i parë, Lumbard? Ishte 200.000, por në fund 24.000 fitova. 24? 124. 124. Ku shkuan të tjerët? 56.000, ku vajtën? I kemi humbur nëpër sfida. A i keni humbur nëpër sfida dhe këto para i të roqë? Po. Ti gëzosh, zotë kështu. Se ndonjëherë si dihet në Shqipëri, në Kosovë, çfarë nuk ndodh dhe thash mbase që dash ti bësh bamirësia, produksioni ti jep me këste, a nuk e di, thash ti pyes një herë. Mos i që e bëni pyetjen, unë kam qef parën me shpenzu ose me investu në tokë shqiptare. Janë Shqipëri, janë Kosovë. Faleminderit shumë që u përgjigje. Oh, faleminderit edhe prej teje, Zambra. Kush do më japi një pyetje të bukur tjetër tani? Do më japi një pyetje të bukur Zholia prap. Kryi me Zholin se mund mazdi gjumi se shme e vogla edhe të fleje qetë sot Zholia. O Zholi ma qëmë qakiz, o Zholi. Dhe gjo, kjo është si kur është gocë Antoni Montanës. Ta mi bukuroshe. Se erë dhe këtu në qëndër? Do të bësh pyetjen apo jo? Qa pyetje do t'i bësh? Kishe një pyetje për mamin e Lombardit apo jo? Po. Si e ka pyetjen, Zholia? Harova. E harove? Ta ishin pa kamera nga ty tani që të them unë ty të ndihmojnë, që pëse unë të ndihmojnë, pëse të kam gjanë. Mami jo qërë është? Mami jo qërë është? Mami jemë është motër medicinale. A e kupton këtë fjallë? Motër medicinale është infermiere. Motër medicinale. Medicinale. E diti qëfar janë infermierët? Ja. Janë ata që të bëjnë gjilpërën, tëk, kur dhe të bësh në një gjë në spital, se smurën dhe njerëzit e shkojnë në spital. Shko ullu tani ati bukurës e shko ullu tani se Alketa do të avën gjilpërën këty. Jordane ka tani, Alketa gjilpërët, se ndjenë dorën fare, përta bëjë Alketa nuk e ndjenë fare gjilpërën, e ka dorën e butë shumë. Do mja për shpytjen të ndë Jordan, djali. Alketa, po si kur i ke nga Kosova, mësa vjetë që ishe? Une i këm posë 11 vjetë kur... 11 vjetë? 11 vjetë, po. Do më thonë jam rritë në Kosovë? Po, jam rritë në Kosovë e flitë Kosovashe. Tash. Tash. Apo më kuptën të Kosovë? Apo më kuptën kur po foli? Apo më kuptën? Tash po, tash po. Tash po. Ma hedhe kjo. Dhe gjithë po, gjithë qysh, për shumëll kur thonë njove, qërë nuk kupton gjithë qysh? Gjithë qysh, kuptoj. Qërë do me thonë gjithë qysh? Gjithë qysh, pa tjetër? Pa tjetër, si do mos. Si do mos. Qysh? Qysh tonë? Gjithë qysh. Edhe neve gjithë gjithë të nga Shqipëria themi qysh? Qyshse? Qyshse? Të nga Berati se kur themi qysh, are? Qyshse? Pa tjetër. Okej. Okej. A, Shqipë, ma thonë më këtë gjithë. Jo, tash pasuj, si dush. Unë duhet ma përsh një pytje ti, si dush. A ta bojnë një pytje ty e? Si dush ma boj pytje, nuk e nuk e nuk e përsh shu e klip, shu live. Oke, pytja ime është, a je fan si Cristiano Ronaldos, a i Lionel Messit? Jam i Cristiano Ronaldos, i Ronaldos. Më shumë më pëqenë Ronaldo, asë sa Messi, Messi nuk më pëqenë Ronaldo. Ose danë, pëse të pëqenë Ronaldo? Urdhëro, Alketa. Urdhëro, për zotot urdhëro njërë. Të kanë shumë respekt. E ka pësuar se gura të urdhëro. Pyte pëse ikon ka Kosova, pra? Pyte pëse deshë mirë. E ka thënë shumë bukur pyte, po pyte pëse ikon ka Kosova, kur ishte i vogër, 11 vjeqë. Ike në Vjenë, apo jo? Po, ike në Vjenë, po. Si ikët, po të më ndërpjeve, pëtë. Me aeroplanë. Të ndërpjeve, po të kujtova, nuk të ndërpjeve. Po të më lërë tash, se kam mundë rafëm. Më lërë
tash. Tash. Sa më erdhi pyetja tash. Ne. Shisha. Tu. Alketa. Ska, s'është momenti topit akoma. Shiko. U sa bukur. E, se kemi një futbolist tu. Na se po ka lëmaj. More Tristan, more. Do ta bëjmë intervistën apo do luajmë tani se ka gjithë gjëra të bukura për të thënë ky djalë. Ta bëjmë. Ata çuçja minone. Ta bëjmë intervistën se jemi të luajmë se jemi. Është pyetja ime prandaj. Do ta thuash, po ta thot një Jordani pyetjen e vet, pastaj ti pyetjen tënde. Tash. Olumi, Olumi tash. Po do lozim. Jordan, Jordan, ritëm, ritëm. Duhet ecim. Pyetjen. Pyetjen se më mend. Ja, të duhet ti vetë bëj pyetjen dhe të vazhdojmë. Ajo kështu se aeroplanit pra. Tani ka një moment rreth orës 10 e gjysmë, nuk kanë faji që këta kanë marrë tan, nuk e di. Çfarë po bën ti Zholi, po rrotullohesh këtu, po kërcen, po këndon? Po çfarë po bën? O, Lumin! Tristan, shko ullu aty tek vendi tutem, shko pak aty me vrap, aty do të kur do të Alketa do vish. Bravo, shëmbullor. Jo s'ka jep. Edhe ti mos u merr me mikrofonin tani. Jordan, merru me pyetjen. Jordan, iku tren, qa është aji? Ne vjesh i bu. Zbërthu e një astiku. O, nomi legu, do të nomi ne legu. Jam trapani. A, du t'a bësh pyetjen apo jo? Qa dua unë? Qfar bëjë në vjenë pyte, Dani? Dhe thuaj qfar bëjë në vjenë kur shkojnë në familje? A do t'jeni pytin me një? U ti, a ke bura ose gotë? Kshu? Qar bo? O, nuse! Ke quna po gotë së mi, do të me thëmë. A ke nuse? E kum pas një nuse deri frikë, po tash për momentin nuk e kam. Pse unë dave? O, Lumbard, sa kërkesa do t'vinë sot ju nga Shqipria, si do mos, Lumbard. Pse unë dave? Që ka single, që ka beqar, që ka beqar. Mos pët ka të shumë o djali ri. Kur dhe rëmë? Si që shto ndodhe në senet, ka një herë nuk ki fat, ka një herë ki, do më thonë, keq kuptime ose t'i shka. Po, po, po. Unë mendoj që kur t'komunikon, Jordan, kur t'komunikon me qatë person që e donë, mendoj që mundet me zgjidhe dhe qatë problem, në qofë se është një problem. Se, okej. Zakonisht, nuk ka dhe shumë... Ok, tash, vazhdo pyetje tash, vazhdo pyetje. Jo, unë s'po ta pyetje. Ok, tash, ne kam u rrapën. Ok. Po ti. Ilja. Ku e ke pas shkollën, ku e qenë i vogël? Ku e ke pas shkollën për shembull? E kam pas shkollën në qytetin tim ku kam lindë. Në Vjenë apo jo? Në Kosovë. Në Kosovë fillimisht. Në Vjenë shkova 10 vjet, si shkoa, çfarë bëhet atje? Po, atje tani nuk do bësh më pyetje se duhet të ecë se ma lart djalin pa pyetje. Mezi e kemi se Lumbardin këtu. Apo ndiç pak Fikani pak mikrofon aty lutem. Mësi që i ka për Vjenë, kum fillu shkollën normal, shkollën fillore, pastaj gjimnazin, edhe kena ushtru, kena mësu me babin, do më thonë, ka që shumë ditë e natë mas orarit shkollës që me mujtë më adaptu sa ma shpet me gjunë Gjermane, edhe kështu që ja kena dalë, do më thonë edhe vlaznit e me, edhe mutra jem, ketina na për fakultete, edhe jina të babi, saj babin krenar. Gjuhën Shqipe keni ruajtur me shumë fanatizëm në shtëpi, keni komunikuar gjithë kohës Shqipe dhe pse ti flisë gjermanisht gjatë gjithë? Po, gjuhën Shqipe zakonisht nuk e folmi shumë në shtëpi, vetëm me nonën e foli edhe me babin, po me vlezrit edhe me motrën gjermanisht. Po tashti në Big kur isha në Big Brother në Kosovë, e po ta mundësien me përmirësu që më kam edhe pak hatri që kam harru pak gjuhën, kështu që... Besoj që është mirë, a? Apo më kupton? Jo, shumë bukur po flet gjuhën shqipe. Sa mirë për një djalë vogël që ishte 11 vjeç flet vetëm gjermanisht. Je mëse i kuptushëm. Pastaj vazhdove studimet në universitet për ekonomi? European Economy and Business Management. Aty e pota edhe si dig gjuhën franceze që e foli sikur gjermanishtën, sikur shqipën. Ti doje të merresh me biznes, prandaj studiove në administrim biznesi? Po, e kam edhe familjar. Çfarë synimi ke pasur kur zgjodhe këtë universitet në Vjenë? Çfarë synimi? Po, doje të ishe në biznesi për qirë? Po, na jena vetëm në familje, kena veç biznesi private në Gjenevë, në Zvicra dhe këto në Kosovë, kështu që unë jam maj modhi i një generatës tre, si që është edhe babi jem, maj modhi i 7 lasnive, kështu që mendova që kam e pos pak presion
pritshmëritë kam qenë të mëdha për mua, kështu që kam dish më apo vetes rrugën edhe me shumë edhe me jobë diçka, më jobë diçka familjes. Masteri në Human Resources Management burimin njerëzore e ke bër tani? Jo, e ke përfunduar apo po e bën? Ende Bigu më ka ndërprer pak, po tash do kapim prap. Në Zyri? Në Vjenë është. Në Vjenë, edhe masteri do ta di. Në Zyri kam punu. Në Zyri çfarë punë ke bër? Ja, kam qenë IT recruiter, domthonë kum pas me një anën e kompanive si Banka e Zvicrës, Spitali të Mëdhenj të Zvicrës, anën tjetër e kam pas një database ku i kam pas shumë punëtor që janë ekspertë në IT, cyber security ose developer. Ti rekrutoje, i rekrutoje gjithë talentet. Telefonojsha me kompaninë që është e lyp një punëtor të duhur, edhe i bashkojsha interesat, pagat, senat, edhe kështu i marrësha përqindjet. Bravo, bravo, super. Ku është më mirë të punosh dhe të jetosh sot sipas teje, në Kosovë, në Shqipëri, në Vjenë apo në Zyri? Qëre, më mirë se në vendin tanë s'mon është më një kërkone. Une mua, edhe pse nashta jam i Kosovës, une tashti edhe këto, pse ku marrë në Shqipëri, mua sot më ka pushu shpyrti, sot pi më njësit. Je knaqë të në Tiranë? Po, jam knaqë. Pse që në aspektin e punës, mendoj që Evropa është pak ma larkë, kuptohet, amo une besoj që edhe në Shqipëri investime që janë të bo, edhe tashti me në tarë, do më thonë edhe me tashti me pecik i portën e Durrësi që kam u bo, ose Vlora, aeroportin Vlorë, këto në këtë investime që i kanë ngritur restet, edhe besoj që këtu kam e qenë shumë e armë. Po, deti Shqipëri sa të pëlqen, deti Shqipëri sa detë mrekullu shumë kemi, apo jo, ka shumë Kosovë në bjukë dhe në veri ku ka detë. Aketa, marëm koftë, unë e si jam konë halon njukë. Me ndo kur shkosht i njuk që të bëhet, apo si këtë e beqaro, lumbardh, gocat atje, lumbardh, ty zdo të lëndë bjesht tokë. Ala me djali me thënë drejtën goca beqare, ja ku e keni lumbardhin. Së në mërzitet njeri sot, e? Shpyr statusi, single, apo jo? Unë e së thash kur zhjo. Okej, vazhdoj me Mabelin. Mabel. O lumbardh. Ur të në zemrë? Qfar ka të bukur Vjena që se ka Kosova? Shumë pyetje interesante. Mendoj që historia, Vjena ka qenë kryeqyteti i botës para 150 vjetë. Ka qenë një perandëri e madhe. Kështu që arkitektura ka mbet hala prej atëherit. E kjo është një sen që e dalën Vjenën prej Kosovës, po, si që thashtë edhe maherët, ma mirë se në venin tanë nuk një... Edhe kopë zoologjik, ku shko në Vjenë me fëmijët, a vizitojnë se shkotë që më i ma zoologjik i Evropës aty? Po, po, po. Edhe të shkoni aty të këpalati princeshës Sisi, do knaqin e shumë. Sisi, shëmbrun që vëtë, është shumë i bu. Është shumë i mirë. Ha, ha me Mabel. Po Kosova. është shumë i mirë. Po Kosova, qëfar ka të bukur për të? Kosova ka të bukur, e ka natyren, i ka... Së pëdita është a me thonë, është vendi em për mua. Cilë është vëndu ti preferuar në Kosovë, një vënd që e kekë shumë vënd shpirti ku shkone dhe knakës? është qyteti em ku jetoj, ku jeton babgjysh jem edhe luke jem që janë arsua pse unë e kthejna në Kosovë me vizitu vendin tem, në viti qëtë, është ofër Gjilanit. Aha, super. Kene një kujtim të bukur nga fëmiria në Kosovë që e mbanë me vete gjithmonë, se fëmiria le gjithmonë gjurë në memorinë të emocionale. Edukata që ma kamon... Babgjyshi i thoni stërgjyshit juve, a? Jo, babgjyshi i tham... Gjyshit. Po gjyshi dhe babgjyshi? Jo, po... Gjyshi i babi. Jo, baba i babit i thonë babgjysh, qështu i thonë... A, babgjyshi i thonë gjyshi nga babaj. E kuptova. E kuptova. I'm sorry. Olumbard, po Shqipria. Qfar ka të bukur që se kanë vëndet e tjera Shqipria? Shqipria e ka bregdetin matë mirë në botë, mas pare. E ka edhe një histori shumë të mirë, edhe është ambienti, është Shqiponja, është gjyrat ku që zi, është... Qëfar të mungoj e të ka shpia e survejuar me aqë shumë kamera, 4 muaj keni qënë të izoluar aty, edhe si është ajo jeta pak shumë si në ngujim, është një ngujim më modern, ekstravagant, interesant, po nuk e di qërë ndodhë me psikën njërzdorë aty kur je i vëzhguar dhe je në një munges total lirije. Alketa, është shumë interesant që kjo eksperiencë, që s'ku mujtë me paramenu që ka me qenë qështu. Bob jemë më tha ti, djoll jemi ki kry dy fakultetet psikologjës. Kështë që ka qenë presion total, mas pari 3 muje, gjynës 4 muje, jenë vëzhgjim të në kur, jenë intervist. Edhe mikrofonin e ki, do më thonë, ti nuk banë me pas asë një DVM. Jordan, falë, vishë ta kry? Oke? Me qenë vëzhgjim të në kur, edhe me... ditë, kur ta denë që vetëm një DVM i vogël,
ndikon edhe publiku e shesh dhe senet dhe del pilujes. Ti këshin gjithkos koshien që ishe me kamera, po ndo njërë harroj edhe... Jo, une kam qem 100% luj, edhe e kum dit për shka, shka kum lon atje në... jashtë shtetit, dhe më thonë Zvicër, e kum lon një pun të sigurt, e kum lon familën, unë e 3-4 mujës kum pos kontakt fare me familjart, kështu që e kum dit për shka jam rena, edhe kum dish me fitu, edhe në fund jetë dola... Çfarë të ka munguar më shumë ato 4 muaj? Natyrisht që familja, gjyshja, nona, baba, vlezrit, por edhe ajo farë, komforti më ulë me një restorant edhe me porosit bukën edhe me ta pru, ka qenë diçka që ka mungu, se për ndryshe na vetëm u kondesh me maru vetë. Dhe cilë është momenti më i bukur nga gjithë përvoja televizive? O, momenti më i bukur ka qenë një puthje jashtëzakonshme me kaderin. Puthja parë. Puthja parë, okej, e specifikove. Se gëzoni ka shumë ju goca këtu, gëzoni ju. A njep një kaderin? E pëlqejnë që nga fanset të programit. Shumë mirë. Veprimi parë që ke bërti kur ke dal nga Big Brother, cili ka qënë? Veprimi parë, shkova në hotel. Shkova në hotel. Okej, dhe njëri u parë që telefonove se shtakove përveç kaderit ishte? Nëna, se nëna që karë nuk e kam këtu, është jeton e Vjenë, kështë që edhe tashtë edhe pse jam në Prishtinë e kam një distancë, amo në kontakt jemi të në kuhën edhe ajo ka qenë sene e porë që akumë bërë. Bukur. Mirë, Tristan e ka radhën tani, Tristan fillojmë. Po, s'ka gjerën si shvështë të thua është pytjen punë e madhe se doli pak për para. Ashtë, o lumi, ashtë e vret, ashtë e let që të bësh futbolist, se unë di të luaj me top, po unë nuk di të bëjmë futbolist. A të tham drejt? Nuk është as pak e let, amon në këtë bot, kur gjo nuk është e let? Në qëfë se ki qef me post sukses, dush mjë obzor shumë, dush mjë përkushtu që saj punës, më koni disciplinum, plus është shumë e rëndësishë atë thotë babi momi, me ndëgju gjithë mund babin edhe momin. Dakord. Dakord? O, Lumi, unë kam si në një top, do luajnë futbol? Po, hajde, hajde të tregojnë ajë trikë. Oke. Ma gjunë topin? Po, jo ka shumë që. Sa bukur. Rujë, se... Shumë bukur. Kujdes, opa. Më falë. A, është në regoni, Tristan? Amo, iku mikrofoni, prit një sekund. Nga jemi origin t'jo, Tristan, që fletë këshu, ke një dialekt lezet shumë, nga je? Nga Tirona. Nga Tirona je. A e të morë Tironë si vogël. Do t'a bësh pëtje tjetër apo jo? E prit, sa të vërë këtë. A është ti? E jetë të një malë këta se ti... Jo, këta ka në eksperiencë, është ti. Ullu ta një bukur aty. A, shiqër. Shiqër. Na jim një përgjigjët e mirë, a jim model apo futbolist? Unë e tash për momentin jam ma shumë model se sa futbolist. Futbolist jam zemër, kam e qenë gjithë mund, por modelingi, si model, unë e kum hi në Big Brother, të më thonë. Për atë arsye mu ka bo, të më thonë, e mundër me hi në këtë format. Kam e një përgjigjët tjetër e kumë. Edhe një, oke. Ju kam 5 përgjigjët, më falë. Në të ardhëm, që do bëhesh ti në të ardhëm? Në të ardhëm kam qef me qenë një aktor shumë i famshëm edhe shumë i mirë. Edhe me qenë një shembuj për tri, për thmi, që gjithë shka është i mundër me arrit, edhe unë jam rrinë Kosovë, dush me paramenu që unë jam rrinë Kosovë, i kum pos kushtet ju të mira, edhe tashti babi jam a ka mundësu me shku në Austri, me kry një shkull, më këthy në Kosovë, e fitova Big Brother, tashti e ka mundësien edhe me ndru për një jetë halom atë mirë, më bo një aktor i famshëm, nashta në Amerikë, nashta nuk një djetë fatë i jetës. Ke pasë për një propozim? Ke pasë për një rogë? Kam e vë një pëtë tjetër, kam e vë një pëtë tjetër. Shumë mirë, ta bësh pëtë tjetër. A i e i lumi bi që këndoj bëfli? A i lumë tjetër a i? I vetëmi lumë jam une a i që vdes mas flijës, por me këndu nuk moj, nuk di, edhe a i lumi bi nuk jam. Je lumi barë. Ama është këngëtor, unë jam lumi barë, po. Dhe gjo, ka shumë lume i Shqipëria dhe Kosova. Ka shumë këndoni, e sa ndrej që mikrofonin. Këtë më brapa? O Tristan, sa fmi i dashurie, more, të shkëllqenë ato sëtyt nga gëzimi. Ja, bajtë të fajnë. Shakja? Bajtë të fajnë një gjë. Shakja? Ha, ta mora munën. O, bajtë të fajnë një gjë. Jo të qive, bajtë të fajnë një gjë. Kur më vinë ushimi mua, e përësit una,
Asa mirë që e bëndi, bravo. Ata njerëzit që na shërbejnë duhet gjithmonë t'i përqafojmë shumë. E disa lodhen ata çonat e motor që vijnë asjellin pizza të ushqimit, lodhen. Bravo, ke dhënë një shembull shumë të mirë. E ti. Tani ke pyetje tjetër apo të vazhdoj se Sibora nuk po duron dot më? Unë s'kam. Jepi Sibora, shrata jote. Vazhdo. Përpara se të filloj pyetjen, dua të përshëndes pak. Dua të përshëndes mamin, nënën, Tezën, tre veta. E bërë edhe këtë punë. Janë gocë. Vazhdo Sibora pyetjet, zemër, pyetjet. Tani do. Jo, nuk ka përshëndetje tani, ka vetëm pyetje se janë dhe tre fëmijë tjerë që duhet bëjnë pyetjet e numrit. Tani do filloj unë tani. Po Sibora. O Lumbard, ti, a të pëlqen pak vetja? Të ha zemrën ty e. Po. Jo, shpreja, dhe gjo, shpreja me bukur e ju e është, po bre loq të ha zemrën. Po bre loq të ha shpyrtin. Po, përgjigja është, mu më pëlqen vetja, a më, shë është interesant, a di kur ja ka nisë mu më pëlqy vetja? Kur jam konë pak ma i risi jo, kur e kumë kuptu une e qëfar prinder kam, qëfar edukatëm ka një opë muë, edhe qatë momente ja, kum nis, ja ka nisë mu më pëlqy mu vetja. A di pse po thoja unë të? Sepse po nuk e pëlqeve vetën, asë njërës të pëlqen, bravo. Bravo. Edhe si më sta pëlqen vetën, si më sta do vetë vetën, si më nështë asë ti me deshti i kanë tjetër. Jo. Ashtu është. Unë kam dhe një pytje tjetër. Ti, si u bërë model, apo nga që ishe i bukur? Nga që ishe i bukur? Ska më shame po. Kam edhe një pytje tjetër. Po dhe ti, edhe ti ishe me bukur, edhe ti ki më bo një model e mirë. A qa ki qef ti me bo? Unë kam qef të bëjmë show girl. Showgirl? Po. Po qa është showgirl? Showgirl është ti të këndesh, të kërcesh, të bërë si Alketa. Fantazi. Kam dhe një pyetje tjetër. Unë se kuptoj, ti pse nuk u bëre politikan si babi jot? Babai ka qenë deputet në parlament, po, po, une, me të thonë drejtën, une jam shumë interesu me hinë politikë, a më jo tashti, si cila periudh e ka atë farë kohën e vetë, mendoj që edhe une pak du të më adaptu pak me politikën shqiptare, une jam shumë i lezushëm në politikën evropiane, a më këtu në Kosovë dhe në Shqipëri, nuk jam edhe shumë i informu për politikë, mas por e du të më konë shumë i përgadit. Qëfar mendimi keti për politikën shqiptare dhe të Kosovës edhe për pjesmarin e të rinjve në parlament, sidomos edhe në jetën politike? Une nuk kam qef tashti në këtë format. Kendo një personaj të ri që të pëlqen që po jepim pak të mirë në qeverin të uaj? Po, ka, amo s'po kam qef më shprejt. Ok, elem se imi të vopur me politikë, të duam një tjetër atmosferë. Elias, ke përpytit akoma. O Lumi, kur në zemër? Të kush të pëlqen më shumë? Për frutat e ke pytjen? Jo, o. Për natyren? Jo, o. Për gocat, për politikanet, për këngtarët? A, për gocat? Së di, ja, ta të gjojmë. Për qikat e... Qikat e më shumë, për qikën e... Qikën e Shqipëris, apo qikën e Vjenës? Nuk, unë e mëjme thonë që nuk ka me vajzat shqiptare. Mas për e këshën e jo, sa të bukur jeni jo. Elia, ke pyetje tjetër? Po. Më falë, ku shkoj Gjuli? Iku? Ka vetëm pak fare një këshu incident dhe vogël. Edhe i thashë në shko se e ke Lumi si doktor se të shëron. Ka një doktoresh tjetër atje pas dhe ka shkuar të shëroj. Ju në Kosovë keni shumë familje të mëllaja, po ti sa fëmi do bësh? Sa fëmi mi falë zoti, por une kam qef, mi pas dy binjak. Po ti a ke gruaj që ti bësh kalamanq? A pet prap në pikin e dopt? Work on progress, tuaj. Se duhet të martoj që të kesh kalamanq. Po nashtë... Se gruja ti bënd, e barë. E vërtit. E qafan burri. Qfa roli ka burri në këtë... Burri me mëndin e vetë? I këndë spitalizë se të bëj gruja bebin. Edhe jam ndorën gruës, a po? Po. Burri... I bënë dhe 10 fëmijë pa problemë, sa të dojë zotë i thonë, sa të kemë që e fundë, me thonë se... A mund në thuash, a ke grua? Për momentin jo, zemër. E dha pra përgjishën, e dha përgjishën. Mos ma prek pikin e do prapë. Dojë të bëjë dy binjak, ishe dëshirët, dy binjak. Po, po. Po, se i rritë gruja, s'ka problemë, dy binjak. Po, ku do martohesh?
mas nesër, spedi. Dëgjoj pse më ka zgjetim, më ka zgjetim. Lërën idealin njëherë ta gjej, të shijoj romancën, pastaj të martohet, pastaj të bëj fëmijë. Kush ka një pyetje tjetër të bukur? Kush ka ngel pa pyetje? Asja. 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 Urna zemra. A e ke bleu nasën e martesës për të dashurën tënde? Oh, jo, ende nuk e kam ble, edhe ishalla nuk është të këshyra, ja, se që të më ngushtove me këtë pytje. Që të më thënë të ngushtove? Më ngushtove. Oh my god. Më ngushtove me këtë pytje, më vure në siklet, po. Vure në siklet, po. Oh my god. Shumë vizitëm. Ur në zemër? Sa e mirë qenë këti. Kur dojmë dhe dhe shmëndën të matohë, se qunat vëritër matohën, kërëjmë dhe familjan. Se kuptova pyetjen. Kur do e mbledhësh mendjen të martohesh? Edhe prindërit e mi po ma bojnë njëjtën pyetje, po nuk muaj më ju përgjigj. Sa vjeç je ti Lumbar? 31. 31. Ke kohë Lumbar? Ke kohë, ke kohë. Kian. O Kian, e kape peshku në Kian? Po, ja. Shumë bukur. Tani. Do flasësh apo jo? Po. Të erdhi rada. O Lumbardi, a mundesh më tregosh do një fjallë që unë mos i them gocave? Aha, kjo është, nashta lamia ime. Qërë është? Lamia ime. Lamia? Lamia dhe më në tema ime. Tema jote, po? Jo, po bëjshë ako, po mendoj respekti është gjëra parë që më nëshmi tregu një gjinjes femrore, një gocës. Edhe mendoj që është edhe me rëndësime në dëgju. Kur të fol një femër, lene të fol, në dëgjoje, jepja për shtypin që për në dëgjën. Ka njerë edhe pëse se në dëgjën, amo... Bëj si kur. Dëgjë do të bëj në një kompani, pas të dhëmbë është pa tjetër reklame, busjeshën të ndë, se të dhëmbë të tu janë te për të barë. Po, dhe tu, edhe ti i kishë në bukur. Po, falemderit shumë. Kian? Hamo, Kian? A mundesh më të regosh do një sekret që unë të jemi sukseshëm? Aha. Oshtë... Une Nina Kreno, Nina... Nina mirë, po ndihem mirë që ti po më pyet mua me ta tregu një recept për sukses. Unë mendoj që suksesi vjen me kohën, edhe me qenë me pas zemrën e mirë, mi trajtu të afërmit e tu mirë, me ndëgju babin, me ndëgju nonën, mendoj që nuk ka tjetër rrugë jashtë suksesit. Dëgjojni mamin dhe babin, okay? Lumbar, këndon ti? Këndon ndonjëherë? Për kënaqësi? Unë më fal, amo, jam jashtë. Jash Lamia quajë? Lamia, tema jote? Jash Lamia. Unë di, jam shumë i mirë me ndëgju muzikën dhe me kuptu. Por zoni jam ma mirë. Ke pas në këngë në fëmiri që përqeje shumë e këndoje shumë? Jo, e? Jo. Nuk do të këndosh se ke merak se bësh mim në TikTok. Unë vetëm në tush në ashta po. Ishi me Lumbardin një nga djemë në simpatik të ekraneve shqiptare, të cilin e ka zbuluar Big Brother i Kosovës, të urej shumë suksese edhe fat. Falemderit që erdhe për ne, për të intervjist ka që të mbëll. Falemderit që ishi me Peter Pan, andish në TikTok, në Instagram, në YouTube, nësë s'keni par episodin. Natë në mirë dhe një fundjavë të bukur, shjemi dit në hënë, ora 20.